Propozimi i Partisë Alternativa për ndryshimin e amandamenteve kushtetuese që lëndët e korrupsionit të mos vjetrohen kur, është mirëpritur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim. I pyetur nga televizioni Shenja, zëdhënës i Bashkimit Demokratik për Integrim Bujar Osmani, deklaroi se një gjë e tillë tingëllon bukur dhe se edhe lëndët për kryeshpëdorimet e detyre zyrtare nuk duan të kenë afat. Në parim tingëllon mirë, pse realisht lëndët veçanërisht që kanë të bëjnë me kryeshpëdorimin e detyrës zyrtare, nuk duhet të kenë afat. Mirë po, besoj që kjo kërkon më tepër interpretim juridik se sa politik. Për shkak se nga prizma politike, nuk besoj që dikush mund thot jo një ide e tillë. Mirë po kujtoj që duhet më tepër tani analizë juridike, për shkak se janë disa parime ligjore të cilat i përcaktojnë këto aspekte. Ndërsa deputeti VMRO DPMN-s opozitare, Antonio Miloshovski, tha se ata si parti fillimisht janë për të shkuar në zgjedhje, pas të cilave se cila parti do të mund të shpalos qëndrimin. Si pas Miloshovskit, qytetarët janë ata që vendosin se cilës alternativ politike i besojnë më shumë. Pas atyre zgjedhjeve të arrinte të proceset që e bëjnë shtetin më efikas, por gjithsesi në princip jemi të gatshëm për të shqyrtuar propozimin e alternativës. Por këtë alternativa mund të bëj edhe tash, alternativa si pjesë e qeverisë mund të bëj presion më të madh që të ketë gjyqësor dhe prokurori më efikase, por mendoj që për momentin ata si parti politike që janë pjesë e qeverisë më shumë janë të gatshëm të flasin për këtë temë në mënyrë deklarative sesa për të vepruar thelbësisht. Ndërkaq, nga LSDM-ja ende nuk janë përgjigjur televizionit për të shpjeguar qëndrimin e tyre për propozimin. Ndërkohë, gjatë prezantimit të propozimit, kryetari alternativës Afrim Gashi tha se nuk mund të tolerojnë edhe më që politika të jetë biznesi më profitabil. Ai theksoi se lufta kundër korrupsionit ka qenë edhe ndër pikat e marrëveshjes së tyre politike për përfshirjen në qeveri.